Po shumë mirë, unë atje edhe ju më shkollu e kom kryu edhe ushtrien edhe këtë në ti kom ba atje. Gjithë ngrenë, Kosova marrë me pa dishka veçantë, si s'ka siguri, është pak rrezik, në qofë se s'mu është anë e sena, kurse më ka ndodhë rasti, mu s'mu në e senë në Kosovë në herë, ku menu, se përket biznes me bane e senë se këto gjina janë pak ma gjallë, pas kanë qare pa gjithë vetën, po menoj, edhe po bajnë tanët, po bajnë edhe po janë për me biznesmenët fortë. Njëre kur nuk jeton në këto tanë vitin, nuk i din senet. Sa vite je në Suedi? Unë jam që 35 vjetë. Ska shku krejt rinia atje, a? Krejt rinia ka shku atje, po. A je lind atje? Jo, nuk jam lind atje, jo. Atje ke shku me familje, jeni tash? Po, me familje. Ka qenë kjo eksperienca e gjatë në Suedi për ty? Po shumë mirë, unë atje edhe ju më shkollu e kom kryu edhe ushtrien edhe këtë në ti kom ba atje. Po dyqysh gjithë ngrenë veni jetë, gjithë ngrenë. Kosova marrë me pa dishka veçantë, si prezereni si kjo ven, s'vedi. Që mungon Kosovë për shama, a keni dikoni këtu? O qëre ka shumë sene që mungojnë këto, veç ka dhe shumë sene që mungojnë edhe atje. Apo kupton? Tash janë do sene pak njeri që tutët për, po folit ashtë kërë punë e sigurisë këto sene, janë do sene pak njeri që ka frikë, po edhe më thonë edhe drejt edhe nuk e di edhe bashmirë, pse jam këto frikë, janë edhe lafe ka në herë, po muj me thonë, po ka në herë, po du me thonë që adem s'ka siguri, është pak rrezik, në qofë se s'mu është anë e sene, kurse më ka ndodhë rasti, mu s'mu në e senë në Kosovë, nuk e kam atë eksperiencë, që aja frika pak ndikon ka në herë. Ka ndodhe me nuna e që me lëshuk kërët Suedin marrë me jetu me punu edhe me prish letrat? 100%. Ja, me prish letrat, jo. Ja, mo du me thonë që shumë herë, ku menu se përket biznes me bane e senë se këto gjina janë pak ma gjallë, pak ma janë, do me thonë s'kanë qare pa gjithë vetën, po menoj, edhe po bajnë tanët, po bajnë edhe po janë për me biznesmenët fortë. Kur pe krasoj me Suedes, këta Suedes janë pak ma, i kanë kushte, s'kanë nevoj do me thonë nuk kanë nevoj mu mënue që shumë si gjinja thonë në Kosovë. Po që biznes që vlenë Kosovë me bua? Po ma merë menja se po, veç edhe aty nuk kam me eksperiencë nuk e di. A është vlenë një biznes me hapë, tash në këto rethona? Po, qështa është... E letë me hapë një biznes në qëto rethona, qëto kushte që jemi tash? Une nuk e di a është letë, a zërë, po vetëm që përmenoj se gjinja ka janë pak ma... entrepreneurs, si me thonë, se Suedes janë pak ma qetë, shqiptarët janë pak ma të gudzishëm. Po, dhe pak ma të gudzishëm. Po. A e një vetëmun venin ku jeton? Po këtë veri punës më një i vetëmun. Qështë? I vetëmun kështët, i huj venin ku je. Jo shumë më të ka zurejt, jo, unë e një venin si më kanë vend të emin, po këtu është ndikimi se njëre kur nuk jeton në këto tanë vitin, nuk i din senet. E që aty më shumë, se unë 100% një vetën si shqiptar edhe si kjo është veni jem, vetëm që do sene për shemë nuk i di që shkojnë. Nuk kom nejtë korë më shumë se 2 muj, maksimum e kom pas 2 muj, po e pas nejtë pak ma gatë, besoj që isha adaptuar 100% me regullat e këtuit e jetën e këtuit. Ta mango ke Evropian. Se di, nuk e di. Interesant. Andriman, eksperiencen ma interesante që e ki pasë në Suedi, që të ka ndodhë në jetën tonë që këto vita? A kiti që ka interesant me nga të riku që të ka ndodhë venë në kuja atje? Muj me thonë se mas një kohë në Suedi, ja kena njësë nacionat Balkanit, do me thonë, Shqiptar, Boshnjak, Shkapodihone, ata neve ma shumë nga konsiderojnë tash si më kanë si ata. Se në Suedi ta shumë edhe ka njësë me ardhë për shtetet Arabe, për shtetet Afrike, ata ma shumë i shojnë si jo Suedez, a si të thu shi e Shqiptar, ma shumë nuk reagojnë shumë Suedez, du me thonë se aja ka ndohë tash, do me thonë që një 10 vjetë ka ndryshu këtë sene, se në fillim, do me thonë kur kena ardhë dhe na, kur kena shku në Suedi, shumë jonë kanë pas frikë ndaj Shqiptarve, po tash këtë sene ka ndryshu shumë Suedi, shumë. Edhe menoj edhe në Evropë që ka ndryshue, qëto sene. Këtu kone keni? Po këto e kom një daj, e kom një migjë,
naj teze o këto, a shumica janë jashtë. A i respektojnë ajo trosin dorë kanë dreka, kështu. Se po ankohen shumica diasporës. Po naftojnë, ma shumë na, po i trosin dorë kanë dreka. Qere, s'di shumë me thonë, edhe na du të mi thirë edhe këta. Apo kupton, kjo shkon në dionë, si para që i ka, a coin has two sides që thonë, apo kupton. A du të mi shkon në dionë, kur ja tregon dikun e respektin tezës, normal që ta tregon edhe ty. Nuk ka ajo që unë e priti, unë thirë tezja, unë e thjesht, kur vinë Kosovë, kom qef se merë malli me pa tezën. Unë e shkoj atje, pi një kafe ose thras të one, po kupton. Jo, nuk e menoj shumë atë sen, jo ty, jo. Se disave po i bet hatri, po thonë, s'po na respektojnë shumë diasporën, që na kanë respektu ma herët. Kështu. Diaspora nuk i respekton... Jo, na s'pi respektojmë diasporën. Ja, s'është e vërtet. Ja, nuk është e vërtet. Por menimin tem, ajo është lafe edhe bodallaki, por menimin tem. Si kam vetë kërkona ashtu me respektu e pa kur gjo heq, a e respekti vjen kur ti jep dikona respekt, apo kupton? Por menimin tem. Amo jo, unë po menoj që këto ball jeni të na respektu dhe ball jemi të i respektu. Meritone, si pa të shim jeni ata që e mbani gjallë, gjithë vendin. Po qëre tash, po du me thonë, une nuk mune dikush me marrë respekt seve vetëm që është jashtë. Ose nuk mune dikush me marrë respekt seve që është në Kosovë, pa e shkon si pas... Reciproke është kjo. Po si pas njeri, si pas çfarë njeri je. Do me thonë, je bodallë në Kosovë, ki më kam bodallë në Suedi. Që është të Po dishka. një mesazh me thonë krejt për diasporën, për Kosovën, çaj kështë thonë gjithë njerëzit që po na ndjekin. Histori tjetër. Punoni, ajo është ma mena si me punue, mu ka një gjallë, edhe me s'ka gale ku je, aje në Kosovë, aje në Suedi, aje në Amerikë, pa punë s'ka kur gjallë. Do me thonë këto, i fjallë të pletve, si me thonë, punoni, gjallënoni, edhe s'ka qare pa ardhë sen e mirë për asaj punë. Të uroj pushime sa më të korçme që dorën. Respekte. Faleminderit shumë.